këtu janë disa të ri, janë 7 persona, e në 2 kampinge, dhe sa këtu janë një familje, e, 6 antarës, 4 fëmijë, nga mosha 10 vjeç e poshtë. Këtu jeton një çift, këtu e ra dhe shikoni dhe që s'ka. Këtu jeton një familje, prej 8 antarës, 4 6 fëmijë, nga mosha 5 vjeç e poshtë. Dhe se ta një sa ka një familje e re, dhe sa ty jeton një familje tjetër, dhe ako të dizhurin, jave këtu nga dje, që ka qenë një shtuhio aqe fort, nuk ka ngella si gjo, dy qatra, nuk ka si gjo, dhe ako të dizhurin, që është ndaluar, nuk e di pse, është dhe në urdhër nga prefektura, nga dita prejmë të që ka kalu, është ndaluar komplet. Gjithka, vëllur, njëzit janë lartë, nuk ka për nga të asë të. Nuk ka.